Mira udhëtarë vazhdojnë të hyjnë në vendin tonë për pushimet verore përmes portit të Durrësit. Gjatë 48 orëve të fundit në port kanë bërritur mbi 21.000 pasagerë me 8 tragete dhe 9.100 automjete. Pavarësisht numrit të madh të lëvizjeve, nuk janë shënuar rraste gjata gjatë përpunimit të dhënave të pasagerëve, që prej fillimit të fluksit nga ky port kanë kaluar në total mbi 64.000 pasagerë. Statistikat e autoritetit portual tregojnë se në javën e parë të muajit gusht pritet një rritje e numrit të shtetasve shqiptare dhe të huaj që hyjnë në vendin ton për të bërë pushime. Ndërkohë, autoritetet po punojnë për të siguruar një mikpritje të ngrohtë dhe shërbime cilësore për të gjithë vizitorët. Turistët që zgjedhin të hyjnë nga porti i Durrësit kanë mundësinë të pushojnë në bregdetin e këtij qyteti apo të vizitojnë atraksione turistike. Megjithatë, shumë prej tyre shkojnë edhe në qytete të tjera, si Berati, Kruja dhe Tirana dhe zona të tjera në varësi të planeve të tyre të pushimeve.